Kuvendi i Republikës Kosovës, në ne, vlerëson lartë të gjitha qëndrimet politike dhe mbështetjen parimore të Parlamentit Evropian në lidhje me cenimin e sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës Kosovës nga Serbia, në ndë, mbështet fuqishëm thirrjet dhe rekomandimet e Parlamentit Evropian për ta mbajtur përgjegjëse ndërkombëtarisht Serbinë si subjekt i jetimit të domosdoshëm ndërkombëtar në lidhje me shpalosjen e rolit dhe përfshirjes së saj, pjesës e cilës është evidenca që konstaton porositjen, planifikimin, mbështetjen dhe organizimin e sulmit terrorist të 24 shtatorit 2023. 3. I bashkangjitet kërkesës e Parlamentit Evropian që sa më parë të ekstradohen Kosovë planifikuesit, pjesëmarrësit e përfshirë në sulmin 24 shtatorit, si dhe cili do individ apo subjekt që në një formë apo tjetër kanë asistuar në realizimin e këtij sulmi terrorist, i cili ka cenuar sovranitetin dhe integritetin territorial, si dhe ka cenuar rendin kushtetues të Republikës Kosovës. 4. Vlerëson lartë qëndrimet dhe argumentimet e shprehura përmes rezolutës së Parlamentit Evropian, përmes të cilave nënvizohet rëndësia heqjes së masave të Bashkimit Evropian ndaj Republikës Kosovës, ndërsa sugjerohet vendosja e masave politike dhe financiare kundër Serbisë si vend destabilizues dhe kërcënues në rajon. 5. Fton Parlamentin Evropian që përmes grupeve politike parlamentare të luaj një rol akoma më të fuqishëm në lidhje me rëndësinë që ka ndryshimi qëndrimeve nga 5 vendet anëtare, Greqia, Rumania, Slovakia, Çipro dhe Spanja, duke e njohur pavarësinë e Republikës Kosovës dhe antarësimin e saj në organizata evropiane dhe ndërkombëtare. 6. Vlerëson lartë kritikën e që Parlamenti Evropian i jep çështjes jo koherente dhe destruktive Serbisë, e cila perspektiven euroatlantike e interpreton si transakcion destruktiv në funksion të fuqizimit të partneritetit të saj me Rusinë dhe Kinën. 7. Fton Parlamentin Evropian dhe gjitha institucionet e BE-s që pavones të marrin në shqyrtim dhe të vlerësojnë aplikimin e Kosovës për statusin e vendit kandidat BE-s